S'do e shofin më atë, si quheshte. Ua, e Ja, filma turk mos bëni. Se filma. Qëre sanët që vjen, që ndodhin për një me, okej. Ama... Besoj që këtë me bijën e kam pas shumë kështu. Nuk e di, unë e thash, nesër e shoh Prime. Mm. Nuk e di edhe si do jepet në Prime, se aty nuk jepet kështu tamam 100% që radhitja kronologjike, po se ka problem fare. Jepen se diçka ka fillu te dhoma grimit. Që ato diçka u fillu nis historia e shtratit. S'u kon bash veç për shtrat. Ka dhe diçka tjetër këtë. Dhoma grimit. A, e ke fjalën te make-upi? Po, te make-upi. Unë isha aty, ata të dy flisnin, i dëgjova bisedat, e dëgjova realitetin po, po, nga goja aty. Po, ke dal, ke te ke te ke, për qëta po, po them se unë kom kalu që aninaj. Po. Edhe tani jom ul, jom konë në salon, hmm. edhe e kom pa pak a shumë. Kur e dëgjova të vërtetën, Veç nuk e prita, nuk e po. prita mu bo natë, po më në kur me ndritat. Jo, unë thjesht Shkova njëherë i thash Bia në situatën që jemi ne të dyja nuk mundem të nuk mundemi të flemë bashkë. Nuk më pengon çfarë ka pas, fare, nuk merrem me atë gjë. As me Limin, as me të shkumen atin, fare, nuk më intereson fare. Vetëm merrem me pjesën e Bies, se Bia këtu mbrenda mbin ka thënë, bro, I swear, we are, kemi qenë dhe jemi vetëm shoqni familjare, kaq. Okej, thash me vete, është një gjë që Limi s'më ka tregu shkaku Pale, diçka që s'më vyn mua, e kupton? S'është ndonjë gjë wow, e kupton? Tani, kur e kuptoj unë çfarë efekti ka n'publik që ajo e di shumë mirë, se ajo ka qenë pjesë e reality show. Edhe ajo merret me pjesën e publikut. Edhe unë që kam eksperiencë e kuptoj si funksionon, kur e ka pa publiku Alba me Bian bashkë krevat, që Alba me Limin... Keni flajt ju me një, një kun shoqe? Jo, me shoqe, po une... A veç ju ka ro me flajt me një? Ja kështu, isha fillim poshtë, kur erdha fillim. Shkurta flinte lart. U afru me Shkurtën, edhe ndihesha rahat me Shkurtën, dhe Shkurta tha, po bëhemi bashkë të dyja te ky krevat, te krevati ku flinte Shkurta. Domethënë u bë krevati jonë. Iku Shkurta doli, Bia ishte poshtë në krevat, edhe Bia ishte në përgjithësi që s'merreshte shumë me njerëz të shtëpisë, se s'po e pranonin, e din i thash unë Biës, hajde flej me mua, e din për qejf. Rri sa të dush. Okej, tha ajo për qejf se krevatin tim e kam poshtë. Prapë imi është poshtë. Okej, thash unë. Kështu kena qëndru nja dy javë. Keni flajt bashkë? Po, ama e ftova me qejf, me dëshirë. Po, e prum tani s'dashtët me flajt, a? Unë dje kur i dëgjova bisedat që e kuptova që më ka mashtru, me më përdor mu për atë efektin publik që e thash e para, e dyta. Kjo, kjo e para një, kjo ishte para që u formu pika parë. Shkova i thash, Bia, me ty nuk du debate, nuk du bisedime, gjëra, për mashtrimin që më ke bë, Bia neve të dyja në krevat jo, të lutem. Okej, tha ajo. Fap u çu iku, me qeshme, me të përqeshme me mu. Ama iku, tha, okej edhe iku. Pasha Zot, nuk kam nevojë të gënjej për këtë gjë. Shkova unë te lavanderia, isha me Labin nja 15 minuta, i thash, ama se kam frikë sikur mos më bën ndonjë skuthllëk të futet prapë te krevati. E ndjeva, e parandjeva. E pse i the Labit? Po me Labin isha se po bisedoja për diçka tjetër, thash, aman kthehem njëherë te dhoma gjumit se ajo është me faza, ajo edhe mund ta bëjë me qëllim kthehet që të bëj debat se ajo e vun pjesën dalë n'prime. Se s'ka dalë fare, ka qenë shumë pasiv. Jo, tha Labi, s'ka shanse të bëj atë budallëk, se ja dim ne mendjen asaj, se dy muj jena me Bian këtu. Ja, s'ma merr mendja si Labi ka thonë s'ka shansë. Po, tha, jo, be se s'e bën ajo gjë. Po Labi marre tha e kum prit unë që ka me ndodhë që ajo. Mu më tha jo, be se s'e bën. Okej. Ndoshta në mendje ka prit, s'ka dash me më thënë mu. Ose ndoshta është tregu tani para ju që e ka prit. Nejse, s'ka rëndësi kjo pjesë. Kthehem pas 15 minutash unë dhomë gjumit, pasi ajo tha ok edhe iku, unë isha me Labin, po flisja për gjëra tjera, jo muhabeti Bias, vetëm i tregova që ndodhi me Bian, po ishin e muhabete tjera. Shkoj unë te krevati, shof ajo ishte fut fap prap te krevati im. Edhe po bënte sikur po flente. Edhe unë, Bia, duhet ikësh, ram dakord. Jo, unë këtu do rri. Bia shkoj, thash, akoma s'nisi ajo e madhja. Jo, unë këtu do rri, unë fap ja hoqa jorganin, aty nisi të shpërthejë ajo. E kapte jorganin e tërhiqte. Edhe unë, kur po e tërhiqja jorganin, normalisht që s'përdorja forcë të madhe, forcë normale, që çohu, e din ik. Një moment që e tërhoqa, pasha Zot. Vetë me këmbët e veta u shty që të rrëzohet, rrëshkiti si gjarpër. Nisi të qajë, unë i thash ec mos më qaj, mos më bëj viktimë, se është hera e dytë që ma bën këtë gjë. Herën e parë u zbulu nga Big Brother in Prime, që e ka bë shtirje. Fort e menoj që edhe pro mu kun qashtu Bollywood diçka, po a, nesër e shoh. Mm. Nesër e shoh, po, se kum po. Edhe nga më po. ti të ma tregu verzionin tënd. Po. Ajo një verzion tjetër ka me mm. tregu. Normalisht. Nesër del çdo gjë. Po. Nesër e shoh. Do ta tregoj versionin tim, dhe ti nesër më gjykon mua si tip A du me të mashtru? Gjithë, gjithë qysh. Këto e ki... Nisi si nisi vetëm po të më ketë shpëtu në një detaj tani. Po ideja se si u shty, ra, nisi qaj, thash, ajde mos qaj aty, se e pashë që u shtyve, mos më bëj për kamera. Tha u çu menjëherë ul te krevati edhe i ndali lotët. Erdhi Limi sipër, ndërkohë që i thoja Limit, ama Limi hajde binde se ti e ke shoqe, ju jena shok, paktën të shkoje poshtë, se s'dija më zgjidhje tjetër. Erdhi Limi sipër, nisi qaje para Limit i viktimizohet, sikur pale qa jam duke i bërë unë asaj.